Ligje për ta mbajtur situatën dali krejtësisht jashtë kontrollit, sepse dhe do kishte pasoja të rëndësishme, pasoja të rënda për Kosovën, nëse situata ditë tërësisht jashtë kontrollit, veçanërisht situata në lidhje me Këshillin e Evropës, si ishte një dështim goxha i konsiderueshëm nga ana e Kosovës, dhe ishte një dështim për, kam shtypje, për një lloj teke, le të themi, nga ana e qeveria e Kosovës, kur gjithë aktorët, gjitha votat duke se ishin në tavolinë, ishin bërë gati për të votuar Kosovën, ishte një lloj teke dhe një lloj. Do t'i rikthehemi sepse nuk e di nëse mund ta minimizojmë në tek, sepse bëhet fjalë për asociacionin e komunave serbe që ishte një kusht i minutave të fundit proklamuar për Kosovën, por do ta diskutojmë pas pak. Sot i kam bërë ndarja është e dukshme, gati e formalizuar me vulmes krerëve të shtetit, por tani besoj jemi në momentumin që mund të analizojmë motivacionet pse kanë çuar në këtë krizë kaq të thellë që lufta të bëhet kuazi publike mes tyre. Unë besoj që tashmë në Kosovë ne jemi në prag të fillimit të një fushate elektorale. Takimi i sotëm ka qenë për të përcaktuar datën e zgjedhjeve në Kosovë. Unë ndoshta nuk do të nxitohesha të përcaktoja si thosh një konflikt të hapur midis dy autoriteteve që drejtojnë sot Kosovën, qoftë zoti Kurti apo qoftë zonja Osmani në pozicionin të këtij ministri. Se ke ende rezerva në këtë drejtim? Por në këtë rast më vjen në mend dhe zakonisht kanë politikë ndodh një shprehje e urtë gjermane që asnjë supë nuk ka ata që nxesa servirët. Ndoshta duhet të lënë pak kohë për të parë se si do të rrjedhin ngjarjet në vazhdim. Kam përshtypjen që zoti Kurti, edhe ndoshta edhe për shkak të agjendës, por kam përshtypjen, siç e dim tashmë, ka një presion që palët mezi po presin shkojnë në zgjedhje dhe ta sfidojnë zotin Kurti edhe për shkak qëndrimeve që ai ka mbajtur në raport me faktorin ndërkombëtar që kanë qenë për njerëz vërtetë qëndrime atipike përkundrejt qeverive të tjera që kanë drejtuar Kosovën, dhe ndoshta zoti Kurti qoftë edhe me këtë veprim të karakterit simbolik, ne po thjesht po japim një interpretim, megjithëse nga pikpamja formale ai ka pasur një takim apo një agjendë dhe ka thonë për sa kohë zonja Osmani e përmendi që pret puna deri me datë 15 gusht, ato mund të rezervojë një takim tjetër për të përcaktuar datën ku do zhvillohen zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë. Por për t'u rikthyer asaj që ju thatë pak më parë, natyrisht vjet re një dallim që me kalimin e kohës ka ardhur duke u thelluar midis qëndrimeve të këtyre është substancial se ndoshta nuk do duhet të harojmë gjenezën e raportit të këtij binomi, edhe mënyrën se si ata u investuan për të ardhur bashkë në pushtet. Patjetër, por neve duhet kemi parasysh dhe diçka që zoti Kurti dhe zonja Osmani që kur erdhën në kurjet e